Shikues të ABC News, ju përshëndes, unë jam Fabila Hoxha, jemi në hapësirën Shqipëria sot, do të jemi në Vim së Bashku, ku do të përcjellim drejt për drejt dhe padyshim do të kemi edhe raportime të kolegëve tan për çdo zhvillim të rëndësishëm që ndodh në kohë reale. Do ndalemi një herë tek një lidhje me kolegun Ervin Leka, pasi gjykata kombëtare e Spanjës ka vendosur ekstradimin e Lulzim Berishës. Kujtojmë që 52 vjeçari, një muaj më parë, kishte kërkuar të mos ekstradohej në vendin ton. Për më tepër detaje, kolegu do të na sjellë në këtë moment. Ervin, të përshëndes, kur pritet ekstradimi i Lulzim Berishës, cilat janë veprat penale për cilat ai akuzohet në vendin tonë dhe ka një shpjegim se pse vetë 52 vjeçari ka kërkuar të mos vinë në Shqipëri? Ju përshëndes, në fakt bëhet fjalë për një seancë të zhvilluar disa ditë më parë nga gjykata kombëtare e Spanjës, për të cilën ka vendosur që të pranojë kërkesën e prokurorisë spanjolle, e cila kërkon ekstradimin drejt Shqipërisë të Lulzim Berishës për shkak se kërkohet nga prokuroria e posaçme, por ndaj tij ka edhe një vendim nga gjykata e lartë për të cilën kërkon rikthimin e tij në burg për të vuajtur një pjesë të dënimit. Ndërkohë në një seancë të mëparshme të zhvilluar me dy korrik, në fakt Lulzim Berisha ka paraqitur me anë të dy avokatëve të tij spanjoll, pra ish-kreu i bandës së Durrësit, siç një ndryshe disa argumentesh sepse ai nuk duhet të vinë në Shqipëri, duke renditur edhe disa atentate që janë bërë në Shqipëri, por edhe gjuajtjes drejt banesës së tij dhe duke pretenduar se i rrezikohet jeta. Me këtë pretendim ai kërkoi nga ana e gjykatës kombëtare spanjolle që të mos ekstradohet drejt Shqipërisë. Megjithatë prokuroria spanjolle ka qenë kundër avokatëve mbrojtës dhe kundër Lulzim Berishës, duke argumentuar se nëse ai do udhëzohet drejt për drejt autoriteteve shqiptare, nuk ka pse të rrezikohet jeta, pasi ai do të vijojë pjesën e hetimit dhe pjesën e gjykimit të tij në ambiente të mbyllura dhe në asnjë vend nuk do t'i rrezikohet jeta nëse procedurat vijojnë me sa i përket ekstradimit. Kujtojmë se Lulzim Berisha në fakt ndaj tij pra në vitin 2020 nga nisi një hetim edhe nga prokuroria e posaçme për sa i përket përfshirjes të mundshme të këtij personazhi të botës së krimit edhe në vrasin e Klodian Saliut në vitin 2005. Ndërkohë ndaj tij, siç e theksuam, nga gjykata e lartë ka një vetim për rikthimin në qeli nga gjykata e lartë pikërisht në vitin 2016, kur u lirua për shkak të mungesës së plotësimit të dënimit që ai vujte. Ndërkohë Lulzim Berisha prej disa kohësh pra ishte vendosur në Alicante, ku arrestua më pas në dokumente të fsheta të një shteti si Bullgar dhe më pas vijoi edhe procedurat dhe kërkesa e Shqipërisë për ekstradimin e tij që si duket tashmë i është hapur drita jeshile. Megjithatë, kemi mundur të mësojmë se Lulzim Berisha ka edhe një mundësi apo një as nën mëng, siç mund ta quaj, për ta përdorur në Spanjë në mënyrë që t'i drejtohet gjykatës së lartë atje për të kundërshtuar vendimin e gjykatës kombëtare spanjolle që ka liruar pra ka dhe ka dhënë vendimin për t'u ekstraduar. Pra atje ka lindur e drejta për të kundërshtuar këtë ekstradim edhe një herë, pra edhe një vijim të një betaje me gjyqësorin pra, në Spanjë dhe në pas të pikërisht, pra është edhe një hallkë e fundit që nuk e dim nëse do ta përdor apo jo Lulzim Berisha, i cili mbrohet nga dy avokatë spanjoll në shtetin spanjoll. Do të shohim se çfarë vendimi do të merret në përfundim. Ervin Leka, unë të falenderoj për këtë raportim. Vjoj Motel lirohet në Dubai Durim Bami, arrestuar rreth 2 muaj më parë për llogaritë e drejtësisë shqiptare, ndonë se autoritetet shqiptare kishin kërkuar ekstradimin e tij në vendin tonë. I njohur si një nga njerëzit më të kërkuar nga drejtësia shqiptare në kuadër të operacionit revanshi, Bami fitoi lirinë për shkak të përfundimit të afatit të paraburgimit në Dubai dhe duke mos arritur një marrëveshje me Shqipërinë për ta ekstraduar. Bami mësohet se do të mbahet nën vëzhgim nga policia e Dubait për përfshirje të tij të mundshme në ngjarje të jashtëligjshme. Gjykata posaçme shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar caktoi më datë 15/5/2024 masën e sigurisë së arrest në burg për veprat penale, sigurimi kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje, grupi strukturuar kriminal, kultivimi i lëndëve narkotike dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale ose grup i strukturuar kriminal. Dy avion të ardhur nga Rumania në kuadër të ndihmës së Bashkimit Evropian do të fluturojnë mbi malin e that për të shuar zjarrin në parkun kombëtar të Pres. Pas flakët kanë ndjekur rreth 300 hektar territor në këtë zonë në ditë pavarësisht ndërhyrjes me zjarfikës nga toka. Dy avion të dërguar nga Bashkimi Evropian për të menaxhuar situatën emergjente të zjarreve në Shqipëri kanë bërritur në vendin tonë. Aktualisht avionët e ardhur nga Rumania po marrin koordinatat dhe do të nisin menjëherë operacionin në malin e that për shuarjen e flagëve,
në parkun kombëtar të Prespës, i cili është pushtuar nga vatrat e zjarrit. Ekuipazhet rumune do të dislokohen për gati 10 ditë në bazën ajrore të Kuçovës, ku do të koordinohen nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile për të angazhuar nga dita e sotme në vatrat e zjarrit ku situata është më kritike. Dy avionët ushtarak do të angazhohen në operacionet e fikjes së zjarreve, ndërsa kapaciteti është 6 ton uji për çdo fluturim. Prej ditësh të këto park vazhdojnë të punojnë forcat e zjarrfikësve nga të gjitha bashkitë e qarkut të Korçës dhe efektiv të forcave të armatosura. Në parkun e Prespës është punuar vetëm me forca toksore, që thuajse kanë pasur të pamundur të përballojnë intensitetin e flakëve. Pas 9 ditësh zjarri intensiv, bilanci paraprak i dëmeve llogaritet në mbi 300 hektar pylli i djegur. Situata vijon të jetë e vështirë edhe në malin e Tomorrit, ku mes ditën e së hënës nisi një zjarr në kurorën me pisha, pikërisht në vendin ku pas disa ditësh nis pelegrinazhi për besimtarët bektashinj. Flakët kanë përfshirë gjithashtu edhe parkun kombëtar të Alpeve në Tropoj, ndërsa po punohet për shuarjen e plotë të vatrës në qafën e Kolecit. Flakët kufizohen me shkëmbinj dhe sipas emergjencave nuk kanë rrezik për t'u përhapur. Mirë, jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Shqipëri sot. Flasim për turist, flasim për emigrant, gjithashtu të cilët kthehen në vendin tonë. Dihet që gushti është muaji ku ka më tepër fluks të lartë. Nuk është pas as porti i Vlorës, her pas herë ne kemi transmetuar edhe për fluksin që kemi parë në portin e Durrësit, por edhe porti i Vlorës po ashtu numëron një numër të lartë udhëtarësh dhe turistësh që hyn nëpërmjet kësaj pike të kalimit kufitar. Lidhemi për të folur për këtë temë me kolegun Eltonika. Elton, të përshëndes, porti Vlorës, ndër portet kryesore në vend, një po ashtu një numër të lartë të udhëtarëve, të qytetarëve, të emigrantëve, turistëve të cilët vinë nëpërmjet kësaj pike të kalimit kufitar për të qëndruar për të parë Vlorën dhe jo vetëm për gjithë Bregdetin e Jugut. Çfarë mund themi për gushtin? Po nisim nga dita e sotme, me dy tragjedit e linjës cilët kanë mbritur mëngjesin e sotëm, kanë mbritur rreth 1200 pasagerë në portin e Vlorës, ndërkohë që referuar statistika për sa i përket prej datës 1 gusht deri në datën 14, pra deri në ditën e sotme, mes pikës së kalimit kufirit në portin e Vlorës kanë kaluar mbi 28.000 pasagerë, ose krahasuar me shifrat e vitit kaluar, jemi rreth 400 pasagerë më shumë me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Pra, nga 1 deri në datën 14 gusht të vitit kaluar me këtë vit. Nga autorituale më është konfirmuar që si pritet të vijoj të edhe gjatë 2-3 ditëve të arshme përsa e përket atyre që vinë nga Italia me tragedet e linjës Vlorë-Brindisi, ndërko që në fundjavë të shtunë dhe djelë kanë funksionuar deri 3 apo 4 tragete. Pra, kanë qenë 2 tragedet e mëgjezi cilat janë në funksion gjatë gjithë sezonit turistik, por këto tragete janë detyruar më pas me në basë zbarkimit të pasagerëve të nisë sërish drejt Brindisit për rikthyer në mbrëmje për të zbarkuar pikërisht pasagerët. Ne kemi përcjell për shembull ditë shtunde diel, kryesisht e diel ka regjistruar një më të lartë pasagerë të mbritur në portin e Vlorës, ndërkohë që këto shifra janë në të vërtetë shumë të larta me një vit më parë. Normalisht në statistika që kemi marrë nga autoritetet portuale, mund të kryesojnë... Në fakt edhe këto pamje duke në fakt edhe rata... Nga Kanadaja... Po, më thua Elton. Nuk mungojnë, si që thashe, dhe nga Kanadaja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo dhe nga vendet e tjera të Europës dhe të botës, të cilët vinë nga Italia me tragedet e linjës për qëndruar disa ditë në Vlorë, apo të eksploruar jugun, apo edhe vendet e tjera të tësë. Ndërko, Elton, unë të falenderoj shumë faktikisht për këtë raportim të drejtë për drejtë e pasqyrimin që solle sa i përket portit të Vlorës. Në këto momente do të shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë të kryetarit Bashkisë së Tiranës, Jerion Vili, i cili viziton çadrën e kujdesit të shëndetësor në sheshin Skënderbej. Ndjekim. Duhet me pakë së mos të grupet e turistëve që janë të moshuar dhe që le themi nuk i din ku janë gjërë. Për duke me folën me këta cicaronë që i shoqërojnë. Pa. Zhosë janë ke bunkeri, ke gjamia, pra le themi këto vëndet për edhe të kë shpia me gjetha, dhe shkojnë që dikush ka një lojdo pësie vilanie,
të paktën ata ta dinë ku është qendra dhe ta sillen më njëherë këtu. Se kush është le të themi vendas si diku janë gjërat. Atë inovacioni kësaj trende është krijimi mundësive të çdo personi, çdo turisti, çdo banor të qytetit Tiranës, ata që vinë në qytetin e Tiranës, kanë mundësi për të marrë tensionin dhe për të konsumuar pak në këtë ditë të nxehta të vitit. Gjithashtu kjo temë ka pasur një kushtim të shtuar, sidomos në këtë periudhë nga turistët, por ne kemi pasur edhe shumë mosha të drejta të qytetarëve, mosha të drejta që janë ofruar, kanë ardhur pranë stendit tonë, kanë marrë ujë dhe kanë marrë shërbimin e nevojshëm. Duke qenë që kjo stand u hap dhe sigurisht primarë është kujdesi ndaj njeriu, por ne kemi menduar që të kryejmë një hapësirë të vogël për kujdesin e kafshëve. Dhe që nushët dhe këto kafshë, të cilat janë prezente jetën e njerëzve, të mund të marrin një kujdes të shpejtë, pa ujë, pa pushim, të mbajnë këtë ambient të freskët, dhe të japim këshilla sa më shumë edhe për ta. Shumë faleminderit doktoreshë, shumë faleminderit doktor, shumë faleminderit kuqë, dhe shumë faleminderit gjithë vullnetarëve, edhe studentëve të mjekësisë, edhe pashë kishim edhe disa studentë turqë edhe të rinj që kanë zgjedhur që të bëjnë le të themi një praktikë edhe vullnetarizimin këtyre këtu. Jashtë kësaj tende është 40 gradë, kështu që në fakt ftesa për gjithë qytetarët, për ata që janë mosha e tretë, nëse nuk ka diçka urgjente, mirë është mos dalim nga shtëpia. Mirë është të rrim në freskun e shtëpisë gjatë ditës, dhe ndërkohë kemi orët e natës, orët e pasdites për të bërë një shëtitje, për të bërë një kafe ose për të bërë një lëvizje të vogël. Kështu që për ata që absolutisht e kanë nevojshme dalin, ne kemi hapur disa pika, kjo është kryesoria në sheshin Skënderbej, për të freskuar pak, për të matur tensionin, për të shplodhur pak në hije dhe pastaj për të vazhduar aty ku i kemi stacionet e tjera, nëse është absolutisht e nevojshme. Kështu që thirrja për gjithë qytetarët është të qëndrojmë të hidratuar, të pijmë ujë, të evitojmë daljen e panevojshme dhe të sigurohemi që mbajmë një sy hapur për dashurit tanë, ashtu si mbesa solli nëndornikën këtu dhe i tha nona, a shkojmë masim tensionin, pimi çikuj, freskohemi, pastaj vazhdojmë rrugën. Do doja që të gjithë tregojmë pa kujdes me njëri tjetrin. Qyteti mirë duket kur funksionon si familje. Në familje, njerëzit e shtëpisë kanë një sy edhe një vëmendje të shtuar për njëri tjetrin, edhe kur familja bëhet me 1 milion, mbajmë një sy edhe një vesh hapur për tjetrin që mund të ketë një nevojë dhe mund të ketë arsye për të kërkuar një ndihmë të shpejtë. M'vjen mirë që kemi menduar edhe për katër putroshët, edhe për qentë dhe macet apo kush ka kafshë shtëpiake që del gjithashtu në qytet. Thirrja që kemi bër për qytetarët që shkojnë me pushime, ju lutem mos i braktisni kafshët. Gushti është muaji më i vështirë për shërbime veterinare, sepse ka shumë njerëz që për dalë fotografi thonë e kam si njeriu në shtëpisë, ama njeriu në shtëpisë ti nuk e lën në shtëpi në gusht kur ikën me pushime. Njeriu në shtëpisë e merr me vete. Kështu që në këtë sens, tregojmë kujdes për njerëzit, tregojmë kujdes për kafshët. Një qytet që i trajton të doptit e vet me respekt, është një qytet që ka dinjitet. Një qytet që nuk tregon respekt për doptit, e ka humbë davan. Kështu që në ndonika ditë mbar, edhe tensionin e kishte top. Gjithë të mira. Mirë, ishte sekretari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në këtë qendër shëndetësore të ngritur në fakt në kryeqytet për të ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve të cilët kanë shfaqur probleme shëndetësore. Mirë, flasim për turistët, të cilët janë të shumtë në numër edhe përgjatë këtij sezoni turistik. Gjirokastra është një nga ato qytetet që pothuajse jo vetëm në verë, por përgjatë të gjithë vitit një numër të lartë të vizitorëve atje. Do të shohim në fakt se cila prej monumenteve të këtij qyteti njeh më shumë vizitor ose le të themi për çfarë shfaqe më shumë interes turistët. Kolegu Ledon Berberi do të jetë një raportim të drejtë për drejtë. Ledon, të përshëndes, besoj gushti është si gjithmonë piku i turistëve, është muaj që njeh më shumë lëvizje, më shumë vizitor. Çfarë pëlqejnë më së shumti të huajt, flasim kryesisht për turistët e huaj në Gjirokastër? Cili është ai monument, ajo pikë që ata vizitojnë më shpesh? Fabiola, mirëdita, dhe në qoftë se flasim se çfarë më të pëlqesh në Gjirokastër, është shumë e vështirë të specifikosh apo të ndash njëra nga tjetrën atë që ofron qyteti i gurë, qyteti i UNESCO-s, por që padyshim Kështjella Argjiro, monumenti më i madh historiko-kulturor, gjerë destinacioni i parë për të gjithë vizitorët e huaj, por edhe pse jo dhe ata vendas ku edhe në këtë moment ku unë jam i pozicionuar brenda bedenave të Kështjellës Argjiro, ka një numër të lartë turistësh të cilët janë nga të gjitha vendet e botës. Në qoftë se do t'i referohemi statistikave të paktën për 7 mujorin e parë të këtij viti nga janari deri në fund të muajit korrik, vetëm në Kështjellën Argjiro janë regjistruar 125
një turist ku dominojnë edhe për këtë sezon ata spanjoll edhe italian, ndërkohë që gjatë ditëve të fundit kemi patur një prezencë të shtuar edhe të turistëve nga Franca, si asnjëherë tjetër më parë kemi mund të shtuar të kësaj kategorie të cilët binë në qytetin e Gjirokastrës. Padyshim që është momenti më i madh historik jo vetëm në jugun e vendit, por në Shqipëri apo edhe në Ballkan, kjo referuar madhësisë, arkitekturës, muzeut të armëve që kanë muzeut kombëtar, duhet ta theksojmë të armëve që kanë rëndësi kjo përshtjellje që katër heq shumë vizitorë të cilët mihen me periudhat historike që ka kaluar vendi ynë dhe padyshim edhe kështjella argjillëve e cila është edhe simboli i qytetit të Gurt. Në qoftë se do të bëjmë një krahasim me vitin e kaluar, statistika flasin për 30% më tepër vizitor për të vit krahasuar me vitin 2025, ndërsa diferenca midis turistëve të huaj dhe atyre vendas është mjaft e madhe ku 20%, pra të shifë plus 125.000 turistë që ka hyrë, vetëm 20% për këtyre janë turist vendas dhe pjesa tjetër 80% janë turist të huaj. Nga në drejtorisë bashkëngjitjes kulturore, si pasoj, si shkak i këtij fluksi të shtuar, zgjatur edhe orari i pritjes turistëve të cilët i mbajnë portat e hapura deri në orën 19 të darkës, pasi më vonë sigurisht që errësira bën të sajin dhe për sigurinë e turistëve hyrja në këtë monument kulturor mbyllet, pasi kemi edhe ato pjesët e larta të bedenave të cilat në një farë mënyrë paraqesin edhe rrezikshmëri për atë kategori që nuk e njohin mirë kështjellën e argjiro, ndërsa nuk mungojnë edhe pjesët e mbrojtura të vendosura bariera, po them, të cilat nuk lejojnë turistët në ato zona që është e vështirë kalimi i tyre për të njohur me kështjellën, apo pse jo dhe dëshira për të parë Gjirokastrën nga anët e larta të bedenës, e cila është edhe kurioziteti i parë çdo vizitori në kështjellën Argjiro. Ndërkohë ti ke në intervistë drejtorin e trashëgimisë kulturore të Gjirokastrës, le ta ndjekim në këtë moment. Gjatë vitit 2024, në kalanë e Gjirokastrës, aktualisht në periudën 7 muajore janarë kori, ka rreth 125.000 vizitor. Krahasuar me të njëjtën periudhë e vitit të kaluar, kemi një rritje rreth 30% të numrit të vizitorëve, duke pasur parasysh që vlera e vizitorëve, numri i vizitorëve në këtë periudhë ka qenë rreth 90.000 në vitin e kaluar. Kjo tregon një rritje të konsiderueshme të numrit të vizitorëve, gjithashtu vizitorët janë kryesisht të vendeve të Itali, Spanjë apo Francë dhe në vendet nordike. Vendas janë rreth 20% të vizitorëve, kurse pjesa tjetër 80% e tyre janë vizitorë të huaj. Në periudha të ndryshme të vitit ka dhe ndryshim të këtij diferencë të këtij raporti. Kuptojmë që në muajt maj, prill ka numër të lartë të vizitorëve të shkollave të vendit, pastaj në periudhat maj, qershor, korrik ku vazhdon rritja konsiderueshme të vizitorëve të huaj. Elidon, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Gjirokastra. Faleminderit. Temperaturat e larta kanë sjell pasoja në shumë drejtime dhe në një tjetër të prekur nga temperaturat vërtet të larta janë edhe bletarët, pasi sipas tyre është ulur prodhimi i mjaltit. Për të folur për këtë, ne do të jemi në një lidhje me kolegen Valbona Davidi, e cila ka marrë një intervistë bletar dhe ka më tepër informacion se sa është ose si ka ndikuar dhe se sa është ulur prodhimi i mjaltit në vendin ton, kryesisht në qarkun e Fierit. Lidhemi me kolegen. Valbona, të përshëndes, gjithmonë ka pasoja nga temperaturat e larta, kemi në raportuar edhe vitet e kaluar që për shkak edhe të zjarreve janë dëmtuar ndër të tjera edhe bletët, por shohim që këtë vit ka ulje të prodhimit të mjaltit që lidhet drejt për drejt me temperaturat ekstreme. Sa është ulur, çfarë thon bletarët, ti ke biseduar me ta apo jo? Po, në fakt, duke ju referuar vetëm të dhënave paraprake të cilat na i bëjnë të ditur bletërisit, bëhet fjalë për një ulje drastike të prodhimit të mjaltit që shkon më tepër se gjysma e prodhimit të krahasuar me vitin e kaluar dhe duhet të themi këtu se
edhe viti i kaluar është konsideruar për Fierin të paktën një periudhë krize në prodhimin e mjaltit nga vetë bletërisit, e pranuar gjithashtu edhe nga të dhënat e drejtorisë së bursës në Fier. Pra, kemi të bëjmë me një rënje që po vazhdon nga viti në vit, paktën në dy vitet e fundit dhe për këtë arsye është konsideruar si kriza e mjaltit apo kriza e bletarisë. Bëhet fjalë për temperaturat të larta, të cilat duke qenë në periudha të zgjatura kohore dhe duke qenë se shkojnë në nivele ekstreme të termometrit, bëjnë që bletët vetvetiu të mos arrin të filtrojnë apo të kryejnë ventilimin, si kurse shprehen apo na sqarojnë bletricit, ventilimin e koshereve, sepse bleta është një qenje e cila, një specie e cila e bën vet ventilimin dhe aerosjen. Por në kushtet e temperaturave të larta, në ka më pak blet, pra ka më pak fuqi punëtore për ta bërë këtë gjë, çka pastaj lejon infeksione në pikërisht në ato që quhen në larvat e bletëve që do të rrisin kolonin e re të bletëve. Shumë bletëritës nuk kanë arritur të marrin masa për këtë sëmundje, sikurse më ka shpjeguar Ferdinand Muska, një bletëritës me përvojë dhe me një numër të konsiderueshëm kosheresh të bletëve. Nuk kanë arritur të marrin masat, siç janë zvendësimi i disa substancave që bletët i prodhojnë vetë, por që në këto kushte nuk mund t'i prodhojnë, duke ju ofruar pikërisht këto substanca të cilat do të mundsojnë që ato të rriten dhe të shumohen mjaftueshëm si në numër individësh për të bërë më pas, le të themi, mirëmbajtjen e koshereve nga vetë bletët. Ndërkohë që nga drejtoria e bujqësisë ne kemi një konfirmim gjithashtu se ka një rënje të prodhimit të sasisë së mjaltit dhe që i faturohet në fakt temperaturave të larta, por që nuk ka shifra konkrete për të kuptuar dhe për të parë se në të kushte jemi dhe sa, saktësisht, është i ka prekur në fund të fundit kjo krizë bletëricit në Fier. E kuptoj, ndërkohë ndjekim në këtë moment edhe intervistën që ti ke realizuar me një bletëritës. Shikoj si një nga vitet më të vështira për bletarin, jo vetëm në Fier, por në mbarë vëndën tonë, në mbarë Balkanin, për të temperatura që kanë prekur gjithë Evropën. Ne shpresojmë që temperaturat ndryshojnë, që edhe ne të kemi një prodhim mjalti, mjaltin e marrës ose mjaltin e vjeshtës, që është vjeshtake, të na lehtësoj sido pak ato shpenzime të cilat ne kemi kryer nga buxheti familjar, nga të ardhurat e kursyera. Specialistët në mbretërinë janë numërohen me kishën e dorës. Në qytetin e Fierit nuk ka ndonjë doktor ose sistemi ne shërbim veterinar i cili të përgjigjet të thotë se çfarë do të bëj. Duke marr pjesë në shumë seminare jashtë brenda dhe jashtë vendit, duke konsultuar me mjekë, duke njohur këtë proces, jam përpjekur që koloni të zvogloj. Të zënë të kemë mbretëresha të reja, të cilat janë produktive dhe komandojnë, dhe duke ndjekur nga afër dhe duke parë se në vazhdimsi unë këto pothuajse çdo ditë jam te bletët dhe e kuptoj se kur mund të bjerë këy dhe pse duhet bjerë, pse duhen eliminuar këto. Mirë, Valbona, unë të falenderoj për këtë raportin. Të drejtë për drejtë nga Fieri për të trajtuar pikërisht këtë temë dhe një ndër shqetësimet që lidhen me bletëritësit atje. Një shkëputje shumë e shkurtër i kthehemi pas në studio. Mirë, është drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit në një deklaratë për mediat e ndjekim drejt për drejt. Të nderuar përfaqësues të media. Nisur nga fakt, se pavarësisht informacionit zyrtar, të ndarë me publikun, nga Drejtoria Vendore e Policisë Koç, ka vijuar një disinformim dhe një keq informim i publikut përmes burimeve të ndryshme, lidhur me ngjarjen e ndodhur pak ditë më parë në Pogradec, ku si pasojë e një konflikti humbi jetën një 42 vjeçar. Duke shprehur ngushëllimet më të sinqerta për familjarët e ndjerit, ndihemi detyruar të informoj opinionin publik me përgjegjësi të plotë si vijon. Aludimi se është tentuar të fshihet ngjarja nga shefi i Komisariatit të Policisë Pogradec është i pabazë. Në asnjë dyshim të arsyesh, prov apo fakt konkret,
dhe si tillë është skandalos. Në asnjë moment dhe në asnjë rrethan, nga asnjë punojës i policisë, të komisariatit policisë Pogradec, nuk është tentuar të shihet apo minimizohet ngjarja e rëndë. Kjo ngjarje është vlerësuar maksimalisht nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë Korçë dhe komisariatit policisë Pogradec. Më konkretisht nga policia, është shkuar me njëherë në vendngjarje, është bërë njoftimi i spitalit, është ngritur grupi hetimor, janë sekuestruar kamerat e ambienteve për rreth dhe të lokalit, janë shoqëruar disa persona që kanë qenë të arnishë në momentin e ndodhjes ngjarjes, janë kryer të gjitha veprimet e para në vendngjarje me qëllim zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të saj. Si rezultat i veprimeve profesionale të kryer nga grupi hetimor, të cilët janë të gjitha të dokumentuara dhe çdo interesuar është i ftuar të shqyrtojë, u bë mundës bardhja e dokumentimit ngjarjes në kohë rekord. U identifikua dhe u arrestua autori, së bashku me tre shtetas tjerë, të fundit për mos kallëzim krimi dhe materialet procedurale janë përcjellë në prokurori për veprimet më tepër. Në përfundim të veprimet para hetimore, që rezultuar me zbardhjen e ngjarjes dhe arrestimin e autorit të dyshuar, Drejtoria Vendore e Policisë Korçë dha njoftimin e saj zyrtar, që për arsye të natyrave të ndryshme, u anashkalua, u deformua dhe madje u mohua. E ftuam median dhe kushdo që ishte interesuar për informacion, mbi veprimtarinë e strukturës policore, apo për ngjarjet e ndodhura në territorin e qarkut Korçës, që ti drejtore zyrës komunikimit me mediat në drejtorin vendore të policisë, po ju referuat vetëm burime e jo zyrtare. Nuk u paraqit askush, por u ngrit një tymnaj në situatash, fabrikimesh dhe akuzash të neveritshme në adresë të policisë shtetit. Policia e shtetit nuk është as e përsosur dhe as e pagabushur. Por baltosja e saj, në këtë rast, është jo thjesht e pabazuar, por është dënueshme moralisht dhe ligjërisht. Sepse cënon integritetin dhe besueshmërinë e garantit të rendit publik. Dua t'ju bëj me dije se policia e shtetit do të ndërmarrë hapa ligjor për të bërë deri në fund transparencën mbi shkaqet dhe qëllimet e përhapjes të këtij disinformimi dhe keq informimit qëllim mbi rolin e saj në këtë ngjarje. Ngjarja dhe roli i policisë shtetit në lidhje me të janë të qarta si drita e diellit dhe po e ritregojë bazuar mbi veprime, provat dhe fakte. Në lagje numër 1 Pogradec, gjatë këtij konflikti për motive të dobta, shtetasi DM 29 vjeç dyshohet se janë jashtë ambienteve të lokalit është konfliktuar fizikisht me shtetasin e P 42 vjeç, i cili gjatë konflikti fizik është rrëzuar në tokë pa ndjenja dhe për pasojë ka ndruar jetë. Veprimet e kryer nga strukturat policore të angazhuar për hetimin e zbardhjes së ngjarjes marrë njoftim mbi ngjarje në orën 19:09 minuta e disa sekonda. Njoftuar e kërkuar ndihmë mjekësore për spitalin Pogradec në orën 19:10 minuta e disa sekonda. Shërbimet policore në vendngjarje për 3 minuta. Vendosur kuvizimi dhe perimetri i sigurisë në vendngjarjen kriminale. Ngritur grupi hetimor i specializuar dhe angazhuar drejtues të drejtorisë vendore për hetimin e krimeve në drejtorinë vendore të policisë Korçë dhe strukturat e posaçme për hetimin e vrasjes. Sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë që mbulonin pushpamjet e vendit të ndodhjes së ngjarjes së rënd kriminale. Pajisje të cilat administrohen nga institucioni i prokurorisë për ekzaminim. Shtetasi DN 29 vjeç, pas konfliktit është larguar nga vendi i ngjarjes, por falë reagimit në kohë të policisë, është bërë mundur arrestimi i tij për veprën penale të vrasjes me dashje. E ritheksoi vrasje me dashje e referuar nga policia për organin e prokurorisë. Në vijim të veprime për zbardhje dhe dokumentimin e plot ligjor të kësaj ngjarje, shërbimet e seksionit për krime kundër personit,
në drejtorinë vendore të policisë Korçë, në bashkëpunim me shërbimin e komisariatit të policisë Pogradec, arrestuar në flagrant shtetës. VS 40 vjeç, AM 55 vjeç, LG 47 vjeç për veprën penale mos kallëzim krimi dhe veprën penale veprimi që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Këta shtetas ka qenë pranishëm kur ka ndodhur ngjarja dhe nuk kanë kallëzuar krimin duke penguar zbardhjen e së vërtetës. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës shkallës parë të jurisdiksionit përgjithshëm Korçë. Nëse prokuroria ka kërkuar një mas tjetër nga ajo për të cilën policia e shtetit ka kryer arrestimin e shtetit, kjo është një çështje që as nuk ta takon, as kemi të agrin të komentojmë. Por të pretendohet dhe të propagandohet se policia e shtetit tentoi të fshehë ngjarjen apo të zbardhë rëndësinë e saj, ne nuk ja kemi kur ne ja kemi dorëzuar autorin e krimit drejtësisë në kohë rekord dhe me motivin vrasje me dashje, kjo është e papranueshme, pa justifikueshme dhe pa tolerueshme. Ftoj publikun dhe media të kenë besim të policisë së shtetit, të puna dhe njerëzit të saj, si dhe të shfrytëzojnë çdo mundësi për të marrë informacionin zyrtar dhe sush. Ju faleminderit, jeni të lirë për të bërë edhe për të respektuar njëri tjetrin për të adresuar pyetjet. Faleminderit për pyetjen. Unë sot jam para jush pasi ka përfunduar i gjithë inspektimi urdhëruar nga unë si drejtori i përgjithshëm i policisë në lidhje me veprimet e kryera nga strukturat policore të angazhuara për zbardhjen e ngjarjes. Si në aspektin e vlerëshimit, të rrethanave të ndodhjes së ngjarjes, mekanizmit, cilësisë së hetimeve dhe të gjitha veprimet të kryera nga mekanizmi policor në momentin e marrjes së njoftimit mbi ngjarjen. Dhe më rezulton kjo që unë sot jam para jush dhe që ju deklarova, për të cilën mendoj që akuza ndaj policisë së shtetit në lidhje me ngjarjen janë të pabazë, janë pa fakte, pa prova dhe nuk ka asnjë lloj dyshimi të arsyeshëm mbi këtë qëllim. Qëllimi pse bëhet si dhe hidhen një situata të tilla për drejtorinë vendore të policisë Korçë dhe drejtuesit e komisariatit të policisë Pogradec, ju siguroj që nuk qëndrojnë dhe veprimet e policisë janë absolutisht profesionale. Ne kemi vlerësuar çdo ngjarje. Mund t'ju them që treguesit e rendit dhe sigurisë në këtë vend dhe policia e shtetit është në nivelin më të mirë të performancës së sigurisë për qytetarët shqiptarë, për publikun edhe për gjithë vizitorët në kuadrin edhe të sezonit turistik. Faleminderit për pyetjen. Unë mund t'ju them që policia e shtetit është partneri më i besueshëm me të gjithë partnerët tanë, ndërkombëtar, për sa i përket luftës kundër krimit të organizuar, grupeve strukturore kriminale, organizatave kriminale, në një bashkëpunim dhe një besueshmëri absolute me prokurorinë e posaçme dhe gjithë të prokurorit të jurisdiksionit përgjithshëm. Unë mund të bëj me dije që në kuadrin e informacioneve dhe operacioneve fsheta policore, policia e shtetit ka bërë të mundur sot arrestimin e dy eksponenteve të krimit të organizuar në kuadrin e grupit strukturuar kriminal dhe të organizatave kriminale,
Laren Dervishe dhe Ljujan Meçet. Ky lloj bashkëpunimi është kontribut i djersës, mundit për kushtimin dhe gjakut të këtyre djemve dhe vajzave dhe të gjitha strukturave në nivel kombëtar të policisë shtetit, të departamenteve respektive, por dhe bashkëpunimit me Emiratet e Bashkuara për mënyrën e operacionit fshehtë policor të organizuar nga policia e shtetit dhe me mbështetjen 100% të partnerëve tanë të Emiratet e Bashkuara. Për sa i përket lajmit, për të cilët adresoni, keni një ndryshim të masës së sigurisë dhe nuk keni lirim. Nëse do doni që të merrni informacionin e duhur, trokisni në zyrën e medias të policisë së shtetit për të qenë të saktë në gjithçka hidhni për opinionin publik. Çdo lajm që hidhet nga ju për opinionin publik dëmton hetimet dhe realisht në tërësinë e vet. Ne nuk jemi të detyruar të japim informacione për thelbin e hetimeve që lidhen me tagrin e prokurorit. Kështu që në këtë aspekt ju bëj thirrje të jeni absolutisht transparent, të jeni të vërtetë dhe të trokisni në polici dhe të mbështesni policinë e shtetit. Tregusi dhe mënyra se si reagon policia e shtetit shqiptar në raport me të gjitha llojet e ngjarjeve që ndodhin në territor. Ju siguroj që nuk e gjeni në partnerë të tjerë në momentet e para të vlerësimit të rrezikut në raport me veprën penale që kryen. Nëse doni për tregues të kriminalitetit, për pjesën që lidhet për sigurinë në qytetet e mëdha dhe në qytetet e vogla, po ju siguroj që siguria është në të njëjtat parametra në metropolin shqiptar, në të gjithë qytetet bregdetare, gjatë në të gjithë qytetet leqenore, siç është edhe Pogradeci, kemi të bëjmë një rast të keq, ku qoftë viktima dhe autori nuk kanë asnjë lloj njohje dhe nuk ka të bëjë fare me të gjithë lajmet e rreme që qarkullojnë në media për sa i përket çështjeve që lidhen me gjovdhënien. Është totalisht konflikt i çastit për të cilën janë të dokumentuara të gjithë thënjet e dëshmitarëve, por edhe hetimet e mëteshme që do të kryen. Drejta për të dëbuar është drejtë e gjithë kujtë në gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë. Por e drejta për të ndërprerë një të drejtë për dorëzve të rrugës edhe një prone publike është që mos të blokohet ato strada. Kemi negociuar, do vazhdojmë të negociojmë, qartë, ne do të bëjmë detyrën tonë të bazuar në ligj. Dhe ligji përcakton fare qartë mënyrën se si operon policia e shtetit në kuadrin e procedurave standarde që kanë bërë me bllokimin e autostradave. Jeni të bindur që kemi të bëjmë një autostradë të kategorisë A1. Respektojmë të drejtën e protestës, ju garantojmë të drejtën e protestës, sigurojmë rendin e qetësisë në protestë, por në asnjë rast dhe në asnjë rrethant, cili do që do të kalojnë në palishmëri, do të jetë para ndjekjes penale dhe para veprimit të policisë për të përdorur forcën e përshkazuar sipas kritereve dhe rrethanave për të cilën konkret. Mirë, ishte drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku, i cili doli një deklaratë për mediat për të dhënë të gjithë versionin e policisë së shtetit sa i përket ngjarjes që ka ndodhur pak ditë më parë në Pogradec, ku një 42 vjeçar mbeti i vrarë pas dhunës së ushtruar ndaj tij. Sipas drejtorit të policisë, kjo ngjarje nuk është fshehur nga ana e policisë së Pogradecit, pasi ka patur një njoftim për shtypje për të. Megjithatë, do të shihet se si do të vazhdojnë hetimet sa i përket kësaj ngjarje. Ne kështu kemi ardhur në fund të Shqipëria sot. Ju ftoj të klikoni në webin ton abc.news.pl të tjera ngjarje ngjirit të zbardhura në këtë faqe, në radio na ndiqni në frekuencën 105 FM. Kasandra Pali vjen pas pak, qëndroni me ABC.